au bobol është kënga e dytë e tij autoriale. Kemi fjalën për Egzon Ahmetin, të cilin do e kemi pas pak në këtë ambient të bukur të Kasaritës për të na treguar shumë gjëra interesante nga karriera e tij ndër vite, por edhe nga jeta private. Këtë vjen qyna, me më por qka më ke bo. Një këngëtar i ri në skenë, shkruaj Egzon Ahmeti, i cili ka publikuar javën e kaluar këngën Au Bobol. Ai ishte pjesë e emisionit në Zoom ku foli më tepër rreth këtij projekti muzikor. Për çafime tjetër. Ah, komo shumë komente të mira. Edhe titulli ka qenë diçka interesant, Au Bobol. Se na shqiptar gjithë të hjek spedina më kur u bobol. Po këtë të thonë, au bobol, ma au bobol. Konga është pritë, dhe me thonë, shumë mirë. Ky është, dhe me thonë, projekti jam i dytë. A i përmend bashkëpunëtorët e ti. Është një kam video, ka buhet tekst në muzikën. Orkestrime buhet në studio në shokët të jam në ngusht. Gjendë Thoqit, studio e Gji Rekord. Po ashtu aty morën edhe pjesë për shumë instrumentista ndryshëm. Egzoni flet për antarësime në një label. A do i ndimonte apo do e penalizonte kjo gjë? Si ftesa, i kom post në dy ftesa, po shkaku që përqindja ka qenë shumë e madhe, edhe gjithmonë të afruen, do me thonë, menazhera, në të thoi za vështim, që të thujnë për shambull, hajde bashkëpunë me mu, po ata menazhera, ko të lifa menazhera. Që për shambull këqyr me knuve shte për të. A i mëtutje bohëm faktin që deri më tani ka arritur me investime vetanake nga familja ti e më ndonë të vazhdoj ande me këtë rritë. Pasi që familja dhe me thonë prindi jam e bën këtë investim, pse me jam dukuna përqindjen dukun që e përqindje e mërë me le familja jam. Po flet për familjen, por nga strada ai ka ndihmuar dikush në fillim të karrierës. Këngëtori, këngëtorin kur nuk e prekron. Kjo është ligj. Në vitin 2020 ai ka vendosur të jetë shumë aktiv, madje për në Zoom ka zbuluar që çdo 3 muaj do të sjell këngë të re. Por as performancat live nuk i lëanësh, Egzon Ahmeti ka shumë data sidomos gjatë verës që të jetë pran atyre që e duan në dasma.